Njarë jetron ditëse në Greqi, babai mbyll foshnjë në makinë, nuk do ta besoni arsyen absurde. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në Greqi ku një baba 26 vjeçar ka mbyllur të bijën 20 muajshë në makinë për t'u larë në rehatin e tij në det. Mediat e lënë raportojnë se ngjarja e rënd ka ndodhur në ishullin e Kretës në qytetin Heraklion, ndërsa mësohet se foshnje e vogël ka shpëtuar nga roja i bregdetit që ndodhej atje. Sipas medjave lokale, foshnja ka nisur të qaj nga vapa e padurueshme, ndërkohë që oksigjeni brenda makinës ulej vazhdimisht. Për fat të mirë, roja i plazhit ka dëgjuar foshnjën dhe ka njoftuar menjëherë policinë, e cila bëri të mundur hapjen e makinës për të nxjerrë nga aty foshnjën. Ndërkohë, baba i foshnjës është arrestuar, ndërsa fëmia, pavarësisht peripecisë, gëzon shëndet të mirë.